Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se ju gjeta. Është kënaqësi mi ju pas. Faleminderit. Nuk e kemi zgjuar ndoshta shumë herët sot. Ja, ja. Apo pak më herët se zakonisht. Ja, ndoshta pak më herët se zakonisht, po jemi mësuar den këtu mëngjes. Edhe është njëri më i kthjellët edhe më mirë. Edhe bashkë pëlqejnë këto emisionet herët. Edhe pse ta shumë pak na shikojnë, ndoshta Jo, me thënë drejtë na shikojnë shumë se Facebooku ande vlon. Nga ekrani po e thënë, po, ndoshta janë me ato punë të shtëpisë, por gjithsesi kështu. Mirë, ne i konsiderojmë ata mysafir, në fakt gjithë i konsiderojmë si shtëpisë, po ata që vinë për dytën herë janë tamam të shtëpisë. Definitivisht. Kënaqësitë të kemi këtu për të folur për artin dhe normalisht unë thash në fillim që kush më mirë se një kritik arti mund ta diskutoj edhe mund ta tregoj se si është realiteti këtu në Kosovë edhe si shkojnë punët me artin. Si shkojnë punët me artin në Kosovë? Po, në përgjithësi të ne arti pavarësisht në cilën fush preket ose në cilën fush shikohet, shumë pak është i vlerësuar, shumë pak është i integruar. Kjo ndoshta për arsye se qysh në unë mendoj në përpara, sidomos se jo tash, po në entet parashkollore edhe në klasë fillore, shumë pak fëmijët i kanë dërguar për shembull në teatrin e kukullave, shumë pak e kanë bërë vizitën e muzeut, shumë pak i kanë vizituar galeritë. Kjo është një ngjecje ose një pequj një defekt, unë pequj në të gjitha familjet këtu. Po tash, duke pas parasysh atë kërhasimin e më hershem, tash pisho për shembull, po, teatri kukullave vizitohet shumë. Galerit vizitohet. Edhe teatrin përgjithësim duket që vizitohet shumë më shumë. Teatri për tritur vetëm në premier vizitohet, ajo është shkaku i shoqërisë. Ndërkaq në repriza, sepse shfaqja e mirë, na e dim që matet më shumë në reprizë se sa në premier, vizitohet prap pak. Kjo është, unë mendoj, ende vedia të ne për artin, ende është e mjegulluar, është e vakët. Tash ku që ndronë problemi? Është problemi të artistet, cilet nuk po promovojnë nështë vlerat të mirëfilta, apo nuk po arinë, që ose kinematografin, ose qëfar do fushet, po flasim për të gjitha, po në përgjësi, nuk po arinë ta provokojnë ose ta ngacmojnë masën, mund tjetë edhe ajo, se s'mundemi të thejmë një që ndoshta popullin nuk e konsumon të miren, ose popullin nuk din me identifiku një film mirë, një shfaqit mirë, ose një ekspozit e mirë. Nuk duhet ndo një përgaditje profesionale për me pati një piktur të bukur, sepse e bukura, dhe me thonë, i nënështrot, i dedikot shqisave ndjenjave. E, atër, gjykimet, para gjykimet, kritikat, e atër në vynë një para përgaditje shkullore. Mirë po, dikush të thotë që ta shikosh një film, do të përgaditesh ose të pajisesh me njohuri për filmin. Jo, nuk e nevojt të pajisesh me njohuri për filmin, sepse gjithë njëri i thjesht mund të shikoj një film edhe të vlerësaj, sepse filmi ose është i mirë ose është i dopt. Nuk ka film deri dikund ose nuk ka film gjysmak. Ja i mirë, ja i keqë. Edhe unë ndërështë, në fakt që po pëlqë, sidomos ato minutat e para, po është i mirë... Po të kapin ato minuta... Po të kapin ato minuta kapin, pastaj... Kamera, planet, aktrimi, regjia, gjitha ato futën edhe... Po këtu të ne unë në shofë një... Jo një avancim të mirë fillt në fushën e artit. Është ndoshtë edhe mos guximi artistëve, sepse arti sotem kërkon pak guxim, ku artistet duhet t'i heqin ato barjera, të lirohen nga ato kufizimet të cilat i kemi ne paka shumë tradicionale, të cilat nuk na lejojnë shkaku i disa komplekseve, nuk na lejojnë që të dëpërtojmë ose të shkojmë barabart me, ose të barazohemi me artistet evropian, po ashtu edhe artistet botror, të cilat qysh në vitet e hershme i kam promovu disa qështje të ndaluara. Kurse te ne, ndoshta edhe që jemi pak si shteti vogël edhe njifemi edhe artistet atëre kurseje nëse ruhen. Por a mund themi se është gabimi në një farë mënyrë edhe të shoqëria jonë edhe të vlerësimi që i bëjmë ne punës së artisteve, sepse shpesh herë në fakt ka ndodhë që janë bo gjanat e mdoja pasi ata kanë kur suksese jashtë vendit, në shfaqjes që fillimisht kanë qenë këto, shfaqje ose ekspozita. E kjo është ajo më shumë të udhëhesit institucional,
ku nuk e vlerësojnë artistin ose nuk e ja din kapacitetin sa është në vendin e ti, ndërsa nëse artisti avancohet jashtë, atëherë me njëherë ministrit ju ofrojnë mbështetje financiare. Për shembull, e kemi Dua Lipën ku nuk është vlerësuar Kosovë fare. Madje hiç. Bile sekundare vetë ka thënë që s'ka pas zë. Nuk din me këndu. Llogaritën e ajo ku ka mbri. Majlinda Kelmendi po ashtu edhe në fushën e sportit, domethënë tash kur ka avancuar jashtë, gjithë ju ofrojnë mbështetje financiare. Kjo është unë mendoj artistët në këtë rast duhet t'i refuzojnë ato mjete, sepse nuk janë vlerësuar nuk në vendin. Nuk kishin në kohën kur janë dashur më shumë, mund të themi. Po, sepse tashmë nuk është se ky fenomen ndodh, unë nëse lexojmë historinë e artit, edhe tash i referohemi a janë vlerësuar të gjithë artistët në vendin e tyre, edhe në histori të artit nuk na del ashtu. Domethënë, në fakt, më falni, na del ashtu. Van Gogh, për shembull, gjeni i artit nuk është vlerësuar. Paul Cézanne, gjeni i artit nuk është vlerësuar. Salvador Dali është vlerësuar në formën gjysmake. I vetmi është Pablo Picasso, i cili është vlerësuar mirë, po ai ka shërbyer pak a shumë edhe sistemi. Domethënë, ka ditë me ecë paralel me politikën, me avancuar artin e tij në aspektin edhe politik. O fjala për Spanjë, domethënë në kohën e Francës. Por edhe ai është dashur në atë kohë që le të bëja, le të themi ti bëja ato kompromiset e veta për të ecur paralel. Arti është pak edhe duhet ta përgdhel pe quaj kështu në thojza politiken, sepse kërkon mbështetje e politizon, do me thonë, ma shumë politiken, merë nga politika, po e te kalon politiken, sepse është arë, gjithmonë arti që ndronë si për të gjitha fushave. Sot në ditën botërore të artit, dhe e shpallur nga UNESCO në fakt, më tepër është ajo, nxitet ndërgjegjësimi për krijimtarinë në botën e artit. Ti e përmendën në fakt që këtu ndoshta ka edhe ajo krijimtaria në thojza po qalon, po citoj shumë në përgjithsisht pak a shumë atë që kuptova, e në fakt si jemi me krijimtarinë, se për shembull kemi prodhime, ka krijimtari mirë, po ndonjëherë ndodh që nuk ka ndonjë kështu krijimtari të madhe që thosh wow, kjo po që duhet ndjekur apo që duhet shkuar. Sot është një ditë e veçantë, është ditëlindja e gjeniut të madh të artit, Leonardo da Vinci, dhe pikërisht dita botërore pikërisht për këtë arsye po, dhe kjo ditë lidhet ndërlidhet me datën me ditëlindjen e da Vinci-t, ku artistët e kanë hapësirën në gjithë botën ti promovojnë vlerat e tyre, pavarësisht ajo në ndonjë nivel të lartë apo në ndonjë nivel mesatar ose të ullë, dhe me thonë ju jepet hapsira artistve. Të ne në Kosovë, unë mendoj që nuk ka artist të mirë, ka artist, mirë po ata më shumë janë të strukur në për atelete të tyre, ose të mbyllur në për studiut të tyre, ku nuk e kanë metoden, apo nuk gjenë hapsiren e depërtimit dhe promovimit të vlerës ose veprës e tyre. Unë mendoj që në këtë rast galeria ose teatri ose pavarësisht cila fush, duhet t'i hulumtoj artistet. Për shembull, galeria duhet t'a ketë kuratorin ose kritikun i cili shkon te artistet kreativ, hulumton artistet kreativ, analizon veprat e artistëve kreativ dhe ju jep hapësirë që ata të promovohen, sepse në gjithë botën nëse ty nuk të jepet hapësira që ti ta promovosh veten tënde, atëherë ti kime do të shuhesh ose talenti do të shuhet. Po tash në këtë botën digjitale po jepet një hapësirë ku artistët përmes rrjeteve sociale po munden mi promovu veprat e tyre. Por prapë se prapë kjo nuk është e mjaftueshme, derisa artisti bëhet më shumë institucional ose dëpërton në nivelin shtetëror, ku duhet, do me thonë, t'ja ulecojmë këto, ose t'ja uhekim këto barjera të ne. Po ne edhim të ne si bëhet vlerësimi i, ose ndarja e qmimeve, apo përkrahja e artistëve. Gjithmonë shkon në nivelin shoqëror, kolegial, përreles, përfitus, e tjera mënyra. Do me thonë, gjithmonë, po artisti madh, është gjithmonë artisti i madh. Edhe po ta hedhim në mal, unë mendoj që ato do ta gjejmë gjithmonë, se vepra e madhe gjithmonë e gjen rrugën për të depërtuar. Do bëj edhe diçka aty në mal, domethënë, nuk do e lër pa bërë një artist i mirë, me që e morën kështu si. Po do të dëgjohet edhe në atë
Atje, normal, domethënë këto e lidha që kudo që ta gjuash artistin e madh, ai gjithmonë gjen mënyrë për të depërtuar. E sot mënyra unë mendoj është e lehtë për mja pa veprën, por që të depërtoj ose të sikur rastet që i përmenda më herët të këngëtarëve, po kemi edhe në aspekte ose në fushën e kinematografisë ku filmi për shembull te ne ndoshta ka ecur më shumë krohas me artin pamor, ku vërtet arti pamor, unë mendoj, është më në mjerim, ndodhet më i pa përkrahur, sepse artistet piktorët, o fjalla, skulptorët, grafistet, artistet e artit konceptual shumë pak, ose fare heq, kanë mbështetje nga institucionet tona. Vetëm kinematografia, me sa pesho, muzika dhe sportit. Ka marrë një tjetër vëmendje, duke qënë se edhe, le themi, jehona bëhet më e madhe në filma. Për shembull, në qoftë se ka shumë filma këtu nga Kosova që kanë arritur të fitojnë festivale të rëndësishme nëpër Evropë dhe po ashtu në botë. Ndoshta kjo ka të bëjë që le të themi tashmë po marrin edhe një mbështetje më të madhe, do duhet që me patjetër të arrim te bota që të na vlerësojë vendi. Ndoshta kjo nuk duhet na bëjë që ti në nënvlerësojmë artistët e tjerë. Po, jo, unë nuk po tha, po, e saktor që nuk duhet ti nënvlerësojmë. Po, ajo që au diskutu ma herët, nëse filmi ec vetë dhe dëpërton vetë, atëherë shteti merret me filmin. E artistet, për shembull, filmi është një bashkëpunim kolektiv, duke u nisur nga producenti, skenaristi, regjisori, aktorët, kostumografi, skenografi, montazherët, gjithë. Do të thonë, është një ekip i tërë. Ndërkaq, në artin pamor, është vetëm një person, një artist, i cili përmes artit të tij promovon veprën. E kjo është ku shteti e sheh si unë pesho si jo të arsyeshëm, jo me interes ose jo të dobishëm që të merret me një individ. Po harojnë për shembull që artistët e mëdhaj botror, për shembull, siç i kemi, e kemi këtë kinezin Ai Wei, i cili jeton në Shtetet e Bashkuara, por është i përzën nga Kina ku i ka thyrë disa rregulla të një shteti komunist. Dhe artisti, për shembull, në New York, atje në Amerikë, promovon sistemin e egër komunist përmes artit konceptual. Do të thonë, një individ arrin që ta trondit gjithë atë shtet. E shef, do të thonë, sa është i madh arti pamor ose arti konceptual. Po, të ne unë e shoh atë që nuk lexojnë edhe nuk merren fare. Madje, hajde të pyesim politikan cila është ekspozita e fundit, për çuj virtuale, hajde tash ti puna pandemisë, është mbyllë galeria. Por cili është punimi i fundit ose a e njohin Muslimun Liçin? Nuk e njohin artistin më të madh që i kemi kombëtar. Kto është artist që për shembull vitet e 60-ta, 70-ta ka qenë artisti më modern, ku ka për shembull pushtimin e hapësirave, ka pak a shumë forma abstrakte, ku në atë ku për shembull Shqipëria është marrë me realizmin socialist, nuk e kanë njoft ende artin abstrakt, faktikisht e kanë njoft, por nuk kanë pas guxim ta promovojnë. E Muslimi për shembull ka ekspozuar edhe në Paris, në për Evropë. E ti pyesin politikanë i bindur, jam ndoshta po paragjykoj, por nuk e njohin. Domethënë kjo tregon që ata fare nuk merren me artin pamor. Dhe rrëdhimisht pastaj kjo ndikon edhe në gjithë këtë pjesën artit edhe tek mbështetja që pasojnë. Edhe në një farë mënyrë edhe në motivimin e artistëve. Po, artistet mendoj nuk duhet të thyhen a vlerësohen se tash te ne po dihet niveli i politikanëve. Dhe nëse artisti gjithmonë e ka ato në kokë, a vlerëson politikani, a vlerësojnë njerëzit, atëherë ai gjithmonë do të jetë i përshtatshëm ose do të dëshpërohet. Van Gogu e ka një thënie shumë të mirë. Thot, nuk di a po piktoroj mirë dhe veprat e mia kanë vlerë, por qëllimi im është ta uli kokën dhe vetëm të piktoroj. Domthonë, kjo është ajo ku të gjithë artistët duhet të referohen. Fokusohen edhe referohen. Po, kësaj thoni. E kjo është për mendimin tem ajo ku jo vetëm që të artit pamor, edhe letrarët edhe në gjitha fushat e artit, kjo thënie është e dobishme. A shënohet një ditë e tillë në Kosovë? Dita botërore e artit? Unë i bindur jam që 80% asë që e din, edhe asë që e din që lidhet me ditë lindjen e Leonardo da Vincit. E din ata të fushës, unë mendoj, por ndoshta ka edhe ata nga fusha që mund t'ju i kjo, pak meren. Për shembull te ne, kur ke dita botërore e krijimtarisë së fëmijëve, dita për çka ke diçka dita tjetër e artit, askund në televizion nuk u përmovu, por vetëm kur do të zgjedhet presidentja,
zgjedhjet, zgjedhjet, formimi i qeverisë. Kemi pas halle atëherë me thënë drejtën, kemi pas halle zgjedhjet. Duhet ta akomodojmë në vendin e vet. Arti duhet ta ketë hapësirën e vet, pavarësisht aktualitetit ose ngjarjeve bum. Sepse unë mendoj pa art është problem që ne edhe të depërtojmë edhe ta zbukurojmë këtë vend. Kuptoj. Edhe një tjetër çështje që doja ta diskutoja është që ka të bëjë edhe me vetë promovimin e artistëve. Për shembull, ka artistë që nuk preferojnë dalin në media, ka artistë që nuk preferojnë ndoshta çfaqen para një publiku shumë agjër, por rrinë në atë botën e vetë dhe me atë audiencë që kanë, le të themi. Është gjë e mirë kjo, se për shembull mua s'më duket gjë e mirë. Po sot është tregu i madh të quaj botror në fushën e gjitha vlerave. Nëse artisti, aty thot, nëse artisti nuk e promovon 6 deri në 7 herë në ditë një vepër, pa kush ka më ja vënë re një herë. Pse? Pse është tregu i madh. E këto janë mendime klasike. Do të thonë këta janë artistë më shumë të kohës klasike ku mendojnë që vetë duhet shteti të vrapoj pas tyre, ata nuk kanë pse të promovohen, veprat e tyre shihen, skulpturat, të gjitha ato. Jo, sot është kohë tjetër. Artisti duhet të përshtatet mentalitetit edhe kohës në të cilën jeton. Pasi që është koha e tregut të madh, atëherë ne duhet brenda ditës ta promovojmë 6 deri në 7 herë veprën. Dikush thotë reklama e tepërt e sjell, domethënë atë antireklamën. Gjithmonë në kohën e shkuar. Sot nuk është ashtu. Për shembull, ka reklamë të keqe. Çka mbaj mend ne në kokë, për shembull, mbaj mend ne promovim ose një imazh të një fotografie, pavarësisht ta ka vlerë. Do të thonë, reklama nxit që ti ta provosh atë pikturë, ta shohësh atë pikturë. E sot është ky trek. Do të thonë, nëse artisti promovohet, mund të jetë gjeni, por e kotë është. Puna aty mbetet. Askush nuk do ta njeh, askush nuk do të merret me artistin. Ilir, për fund le të marrim kështu një vlerësim, ndoshta si kritik arti. E bëjmë kështu nga 1 deri në 10, pak a shumë gjitha sferat. Fillojmë nga filmi. Si është filmi në Kosovë, nga 1 deri në 10? Bota e filmit, industria e filmit, pak. Po, industria 5. 5. Okej. Teatri? Teatri. Teatri 4. 4. Okej. Kë kemi pikturat? Po, arti pa mor. Arti pa mor. Arti pa mor, arti pa mor 6. 6, okej. Nuk merren me to, aty është problemi. Letërsia, mund ta qëmë dhe këtë... Letërarte, sote më shumë i shohë që i kryojnë se sa ledzojnë. Dhe më kujtojnë që duhet me kryu e ma pak me ledzu. Unë mendoj që duhet të gjitha ti ledzosh e pastaj të kryash. Dhe më thonë, tre. Tre. Kush në mbeti tjetër? Vesh ma poshtë të shkua, muzika. Muzika, po. Muzika, këtu, tash kërkesa e popullit është për një antivlerë. Ndërkaq, ka artist shumë të vlefshëm në muzikë, do me thonë, shtatë. Shtatë, okej. Valzimi bën pjesë të artit, apo? Po, valzimi. Mirë, valzimi e qatë të gjohë. Tu mende që i japë nën të unë se kemi shumë grupe folklorike të ndaja. Edhe baletin e kemi kështu. Edhe baletin, po. Baleti është i mirë të një, po. Okej, në mbeti ndo një tjetër sfera arti që se vlerësua? I përmendëm pëthuaj se gjitha. I përmendëm pëthuaj se gjitha. Mirë, këto ishim vlerësimet e tua edhe në basë realitetit. Faleminderit shumë që ishe këtu me ne.